E cilësuat pak më herët që qëllimi kryesor merr spunto nga rëndesa që po përballen gjithnjë e më shumë sistemi shëndetësor në vend. Është për të bërë me dije gjithashtu që rrugët respiratore dhe sëmundjet që lidhen me ato që frymëzohen, burohen, lindin nga duhani, janë edhe ato që prekin më shumë popullatën e botës sot dhe jemi të prekur gjithë. Nuk është vetëm duhani, por është dhe cilësia e keqe e ajrit në ambientet në të cilat ne jetojmë. Pse rrezikohet sistemi shëndetësor për ta bërë më të prekshme edhe për ata që na ndjekin? Unë do të po i drejtojmë konkretisht, po përfitoj edhe nga ky rast, po i drejtojmë femrave, vajzave, grave shqiptare. Është shumë i dëmshëm duhani për femrat shqiptare dhe për gratë shqiptare në përgjithësi për një nivel botëror. Pse? Bëhet fjalë nga mosha 39 deri në 49 vite, sëmundjet kancerogene të mushkërive janë më të parapura te femrat se sa te meshkujt. Dhe arsyeja është duhani? Duhani. Njëkohësisht, duke llogaritur që sëmundjet pulmonare, ato sëmundjet e vështira të mushkrive, që edhe nga Covid-i, që ne mësuam që janë sëmundje të rënduara që krijojnë të tilla, mbi moshën 35 vjeç tek femrat instalohet 38 herë më shumë, më tepër te femrat që pinë duan se sa te ato që nuk pinë. Këtu bëhet fjalë për duanin tradicional. Patjetër. Për sa i përket problemi tjetër. Është një problem shumë serios për sëmundjet e kockave të femrat. Shkakton shkërmoqet kockave në raste aksidentesh dhe dhimbje të shtyllës kurrizore. Pikërisht nga duani, po flas vetëm për kategorinë e femrës. Këto janë efekte që ndodhin vetëm tek femrat. Jo, po flas për femrat. Mora një kategori. E kuptoj. Që le të shërbej ky sensibilizim me që është fakti që në raste në vendin ton kanë tendencë ulja e pirës së duanit tek meshkujt, tani po shohim që te femrat fatkeqësisht është në rritje. Dhe pse ndodh? Dhe do ta shtjelloj edhe atë më pas. Dhe në këtë drejtim, sëmundjet e tjera që lidhen me sëmundjet e femrave, kalojnë në menopauzë të parakoshme, janë problematika të fertilitetit, janë probleme të ndryshme dhe që shkaktojnë këto lloj sëmundjesh. Atëre në këto rrethana, duke patur parasysh gjithë këto dëme, nuk po japim për të friksuar. Këto shifra, këto janë studime shkencore, botërore, dhe po japim bie fjala për të sensibilizuar. Për të sensibilizuar vajzat, gratë shqiptare, bashortët, familjarët e tyre, me qëllim që nuk e zhvon, asnjëherë nuk e zhvon të lësh duanin. Pra ndërmerrni hapat për ta lënë duanin sa më shpejt. Dhe në këtë masë edhe në qofë se nuk jeni të përgatitur për ta lënë duanin, përdorni një strategji për të reduktuar dëmin. Kaloni në produkte alternative më pak të dëmshme, deri në momentin sa ju të arrini të lini duanin.